Pësul Arta. Një herë një kohë, në një qytet të vogël pranë pyllit Rosberry, jetonte një vajzë vogël e quajtur Brigjit. Ajo ishte e njohur për të gjithë si Pësul Arta, sepse vishte gjithmonë një palto me kapuç në ngjyrë të artë. Brigjita ishte shumë e dashur. Një ditë, mamaja e Pësul Artës poqi një kek të mirë me lule shtrydhe. "Ky kek duket shumë i shijshëm, mami. A mund t'ja çoj gjyshes?" "Oh, sa mirë u kujtove, zemër. Atëherë po e pres për gjysmë dhe ti mund t'ja çosh." "Oh, sa mirë, mami, oh, sa mirë." Mamaja e preu dhe e paketoi bukur një pjesë të kekut, duke e futur në një shport ngjyrë roz. "Ja ku e ke, Brigjit. Kujdes rrugës. Të kam bërë dhe një sanduiç me xhel për ta ngrënë rrugës." Dhe ktheu para se të perëndoi dielli, se më pas dalin ujqërit. "Në rregull, mami." Vajza e vogël e përshëndeti mamin dhe iku. Ndërkohë, thellë në pyllin Rosberry jetonte një familje ujqish. Ata gjithmonë dilnin për të trëmbur fëmijët dhe për t'ju marrë ushqimin. Por ergo, ujku më i vogël i familjes nuk sillte kurrë ushqim në shtëpi dhe ishte shumë i butë e i dashur. Vëllai i tij gjithmonë ngacmonte. "Ej, ergo, prap do të shkosh në shtëpi pa darkti, a?" "Unë do të gjej pa tjetër ushqim për dark. Në fakt, do të sjell një kek të mirë." "Kek? Po ti nuk gjen dot asnjë gjysë fete buk. Shpresoj ta gjesh atë kekun në ëndër." "Prit edhe do ta shohësh. Unë bëhem edhe i keq. Unë do bëhem ujk i keq. Kupton?" Brigjita po ecte e lumtur në pyll. Ajo shikonte zogjt që fluturonin, luante me ketrat dhe rrugës mbliste lule të bukura. Brigjita teksa po ecte filloi të këndonte. Ergo e dëgjoi ndërsa po shetiste për të gjetur ushqim. "Oh, dikush po kalon në këtë rrugë. Duhet të fshihem më një herë." "Sa do të gjej ushqim të shijshëm?" Ergo u fshi me shpejtësi pas një peme dhe priti që të afrohej Pësul Arta. "Do t'ja fus frikën deri në palc." Ergo merrte frymë ngadalë dhe po bëhej gati. Kur ajo u afrua, ai ju hodh në rrugë. Pësul Arta u habit. "Ah, përshëndetje, ujk i vogël. Ke humbur rrugën?" Ergo u habit, sepse vajza e vogël nuk u trëmb as pak, por përkundrazi. "Unë jam i keq! Duhet të jesh i uritur. Kam ushqim të mirë për ty." Brigjita nxori sanduiçin që i kishte dhënë Jema dhe këputi një copë. "Ja ku e ke, voglush." "Por më parë duhet të ulesh. Ulu." "Çfar? Pse?" "Jo, ulu. Ndryshe nuk ta jap." "E po mirë." "Ma jep dorën tënde. Ma jep." "Mirë." "Ja, të lumt. Merre ushqimin." Ergo mori sanduiçin e shishëm dhe fitoi edhe disa përkëdhelje që i pëlqyen shumë. Nga këto përkëdhelje ai filloi të shtriqej dhe të lëpinte me shumë dashuri vajzën e vogël. "Mjaft tani. Duhet të ikim." Brigjita dhe Ergo vazhduan të ecnin në përpyll. Ajo këputi disa lule shtrydhe dhe i dha edhe Ergos. Ata tani ishin bërë shok. Ergo ishte kureshtar për shportën. Ndërsa po ecnin, ai përpiqej të gjente çfar kishte aty brenda. "Është një copë kek i shijshëm me lule shtrydhe që ka bërë mami im. Unë i kërkova asaj t'ia çoj pak gjyshes dhe ajo më tha pa. Dhe ja që rrugës, unë të takova ty." Ergo u lumturua, sepse ishte pikërisht ushqimi që ai i kishte premtuar me mburrje vëllait. "Kam frikë se atë kek nuk ta jap do ty. Është vetëm sa për gjyshen. Por, po të mbetet, ne mund të ndajmë bashkë." "Do të ta jap pa tjetër nëse ti tregojsh djali mirë." Pësul Arta e përkëdheli Ergo në kokë dhe të dy vazhduan rrugën. Pastaj Ergo filloi të dëgjonte zërin e vëllait në kokën e tij.
Ej, Ergo, prap të të vish në shtëpi pa darkti, a? Shpresoj ta gjesh atë kekun në ëndër. Çfarë po bëj kështu? Unë duhet jem një ujk i keq, jo si një qenush i vogël. Miot nuk duhet të më duan as pak. Duhet jem i egër. Ergo vazhdon të ankohej, por kësularta nuk e kuptonte. A i kërcente dhe ku iste, dhe vajza e vogël u habit. Çfarë po bën ashtu? Shiko se nuk ta jap kekun, po vazhdove të kërcesh. Duhet të sillesh si djalë i mirë. Djalë i mirë. Ergo u qetësua, por përsëri ishte i zëmruar me veten. Ai kishte premtuar vëllait se do t'i jepte një kek për darkë, dhe rasti kishte ardhur. Nuk duhet të jem kështu. Nuk duhet të bëj diçka. Unë nuk jam një qen. Unë jam ujk. Një ujk. Oh, ujk i vogël. Ti je vërtet shumë i mirë. I mirë? Unë? Faleminderit. Më bëre të skuqem. Oh, prit pak. Çfarë po bëj kështu? Përqendrohu, Ergo. Përqendrohu. Dhe pastaj, Ergo vrapoi rreth e rreth kësulartës dhe me shpejtësi ja mori shportën nga dora. Hej, ujk i vogël, më prit, ku po shkon? Brigjita e ndoqi, por Ergo kërceu në përshkuret e trasha dhe rrënjët e pemve. Ma kthe shportën time shpejt! Brigjita nuk po arrinte dot ujkun dhe u pengua tek rrënjët e pemës. Vajza e gjorë vrau gjurin dhe nuk ngrihej dot. Ajo u mërzit shumë dhe filloi të qaj. Të qarat e Brigjitës i dëgjoj edhe Ergo ndërsa vraponte të largohej. Bravo, Ergo! Kjo është mundësia jote. Ti tregosh vllaj që ka gabim. Ajo do t'jetë vrarë. Ndoshta duhet ta shoh. Jo, duhet t'ja çoj këtë kek vllajt që ta shoh. Mirë, mirë. Nuk jam bërë për të qenë një i keq. Duhet të kthehem. Jam shumë i shqetësuar. Ergo u kthye me vrap tek Brigjita. Ajo ishte ulur në tokë dhe po qante. Ergo i pa këmbën e vrarë dhe u ndije shumë fajtor. Ai lëshoi shportën në tokë dhe u ul pranë saj. Ishte aq i mërzitur sa nuk i mbante dot lotët dhe filloi të qante. Unë jam i ujk shumë i keq. Se e lëndova kësulartën e vogël. Ai u tregua shumë e mirë. Kur e pa Ergon duke qarë, Brigjita me njëherë përqafoi. Oh, ujk i vogël, po që janë për mua? Mos u shqetëso, unë jam një vajzë fort. Unë jam e sigur që ti doje vetëm të luaje me mua. Ti je aq i mirë. Ergo u ndije fajtor për veprimet e tij dhe filloi ta lëpinte kësulartën. Ndal ti po me gudulis, ndal. Brigjita dhe Ergo ecën përsëri bashk dhe shpejt arritën tek shtëpia e gjyshes. Oh, përshëndetje mbesa ime. Oh, pas ke sill një ujk këtu? Jo, gjyshe, të kam sjell kek. Dhe ky ujku i vogël është shoku i miri. Gjyshja u trondit kur pa mbesën e saj të vinte në shtëpi bashk me një ujk. Po, po, me një ujk. Eja me mua dhe ulo afër meje. Ata u ulën në tavolin dhe gjyshja ishte e tmerruar deri në palc nga ujku. Gjyshja filloi të priste kekun. Një për vete, një për kësulartën dhe një për ujkun. Njam, njam. Gjyshja, kësularta dhe Ergoja filluan të hanë. A nuk friksohesh nga ujku? Nga ky ujku i vogël? Jo. Po ai ka këmbët me qime. Sa qef kam kur më përqafon. Po ai ka një hund të madhe. E po me të nuhat frutat e pyllit më mirë. Dhe
ka dhëmb shumë të mëdhenj. Aq sa mund të t'haj edhe ty. Të më haj? O jo, gjyshe. A i ha vetëm sandwichin me gjel dhe pëlqen shumë kekun. Sa i dohen vëlsirat. Qfar? Është mbëlsira ngrënës. A i ha vetëm mbëlsira. Nga e diti zemër këtë? E po e kam lexuar, gjyshe. Brigjita vazhdoj të haj, dhe ashtu bëri edhe ujku i saj i vogël Ergo, duke e lënë të habitur gjyshen. Pas pak, ata vendosën të ikin. Miru pafshim, Brigjit. Miru pafshim, ujk. Miru pafshim, gjyshe. Miru pafshim, ujku i vogël. Tani më duhet të shkoj pa përënduar djeli. Mami më tha të kthehem para se të vinë ata. Ergo po mendonte se sa bukur kaloi dita e tij me kësulartën e vogël. Por më vonë, Ergo u mërzit, sepse nuk e kishte një copë kek t'ia çonte të vëllait. Miru i vogël, tani më duhet të shkoj në shtëpi. Më vjen keq që nuk mund të marr dot me vete. Mamit nuk i pëlqejnë kafshët. Por do të takohemi përsëri, patjetër. Oh, prit! Dhe Brigjita nxori nga shporta një copë të madhe keku me luleshtrydhe. Ja ku e ke, siç të premtova. Ti u tregove djali mirë dhe unë të ruajta një copë kek me luleshtrydhe. Unë të hash për dark. E di që të pëlqen. Kësularta e përqafoi Ergon. Edhe ai u përkëdhel tek ajo. Kujdesu për vetën, miku im. Miru pafshim. Ergo dhe Brigjita morën rrugët e tyre për në shtëpi. Kësularta u kthye në shtëpi dhe ndërsa mamaja i mjekonte gjurin, ajo i tregoi gjithë aventurën. Jam shumë e sigurt që në pyll nuk ka këlysh. Po mami, a ishte thjesht një këlysh? Sa keq që nuk po më beson mua. Ndërsa Ergo kur u kthye në shtëpi, e befasoi vëllain me copën e kekut. Si është e mundur kjo? Thjesht u tregova vetvetja. Haje, unë kam grën shumë. Ergo ishte shumë i lumtur që u bë shok me kësulartën dhe nuk u përpoq më të bëhej ai që nuk ishte. Ai mbeti i sjellshëm e i dashur me të gjithë që kalonin në pyll, ndaj dhe të gjithë i jepnin atij ushqim të shijshëm.